zonjë do shi falimderit për këtë intervist për Top Story. Është nga të paktat dalje tuajt. Faleminderit për mirë që keni ardhur. Forca që ju drejtoni, Partia Socialdemokrate, është konsideruar si surprizë e këtyre zgjedhjeve. Keni marrë rreth 85.000 vota dhe rreth 120 mandate këshillash bashkiak. Për ju vetë, ka qenë e pritshëm ky rezultat? Nuk është surprizë. Partia është rritë gradualisht. Unë kam kandiduar për herë të parë te Partia Socialdemokrate në 2017. Në qargun e Shkodrës. Jam deputeti më i votuar. Kam marrë 13.400 vota. Tu i pas gjithë këtë partitë kundër. Bile në atë kohë s'kishë mas komisioner, vetëm veshgus. Në 2019 morë me pjesë në zgjedhje që Partia Demokratike nuk mori pjesë në zgjedhje, i praktisi zgjedhje lokale. Morë me 18 mandate, po s'kishë ne vlerë, se ishte majorancën Partia Socialiste. Në 2021, unë jam bërë kryetar partijet. Edhe këna bërë fushat. Po unë jam përqendruar në dy qarqe, në Shkodër dhe në Tiranë. Aty që unë pritë ose marë mandate. Shkodër mora dy mandate, Tiranë mora me një mandat. Në datë saj kohë, kena punu me njerëzit, kena pas shumë kontakte, dhe në këto zgjedhje, kena marrë një rezultat, duhet me thani knaqëshëm, nuk është se është surprizë, po është një frymë që e duan Partinë Socialdemokrate, janë mërzit me partitë që unë partitë e mëlaja. Po, më vjenë që di, që dhe mos të ditë e funit, që i Berisha dhe sot, dhe le thot që unë kam ble vota. Berisha, herë s'ka parti. Kur thoni s'ka parti, referoni faktit që me vendim gjukatës partijës zyrtarë është... A i s'ka pas në fletën e votimit, Sali Berisha nuk e ekziston listë kun. Sali Berisha s'ka pas komisioner kun. Sali Berisha s'ka pas në mërusa kun. Po atë e ka braktis elektorat i djathë, ata ka luftën e mërënshme. Luli ka luftu që i Berisha me humë. Në kene rastin e Shkodrës, që ati i dhemë shumë Shkodrët, se Shkodrën e ka rujtë si kala. Po fakti i Shkodrës është që jam bajtë qartë Berishës edhe gjithë shqiptarve. Në 2021, Partia Socialiste ka marrë 16.000 vote, Partia Socialdemokrate ka marrë 9.800 vote, Lësia ka marrë 7.500 vote, po t'im ledhim gjitha bashkëto, shkojnë 34.000 vote. Plus, partia e bashkë, se Alibeja ko kënë kotë një emërum aty, ka marrë rrëtë 6.000 vote. Këto 6.000 vote që ka marrë partia e Lullit, kanë kënë kunder bartit. Po t'im ledhim gjitha bashkë këto, ku të qojnë, pra Benet Beci mori një rezultat, sepse i kishe gjithë këto faktor me vedi. Pra e në duke thënë që Partia Demokratike e Lulzim Bashës kam pështetu kandidatin Benet Beci në Shkodër? Po. Komisionert e partis Lull Bashës i ka gjithë përseja. Sa së komisionerë s'kishin. Pra Berisha ta kërkojnë me në dhojtë. Më zdvinë me e kërku të unë. Asë të Partia Socialdemokrate. Asë komisionerë s'kon pas.
Së të shqipë, me qënëse po flisni për Shkodrën, ju vetë i njini merita partisë tuaj, sepse rezultatin këto zgjedhje tregon që për te i votës Partisë Socialiste, e cila nuk lëviz shumë nga zgjedhjet e mëparshme, përcaktuese për mandatin e Benet Becit, ka qenë votat e Partisë Socialdemokrate. Nisur nga mandatet që ju keni marrë, keni qenë ju një mbështetje madhe për Benet Becin? Pa Partisë Socialdemokrate, Benet Beci nuk fitote. Pa janë votat e mija, edhe në 2005, majoritar, janë deputeti i majvotum, në i zonë djathë, 18% elektorat majtë, dhe këtu i dhem Berisht se i ka marrë elektoratin e djathë. Edhe kësaj radhë, Shkodër jam rritë me 3.000 vota, vetëm bashki Shkodërës, janë pjesa djathë që kanë ardhë. Se nuk besojnë ma të Berisha, nuk besojnë ma të Basha. Pra, Lul Basha shkën e bandakime në për hymje palati me tavlan balen. Qa me i besu? Pra e kanë shqit partinë vetë. A i më thotë mu s'ka dalë, thotë me ba fushat. Unë fushatën e kam ba me rjetët sociale. E kam ba me Instagram, e kam ba me TikTok, e kam ba me Facebook. A i banë me tingje. A i kujton se banë fushata me tingje. Shkonë sot në Vlonë, nesër vjen Shkodër, shkonë në Pukë, e vetëm sa akuzat. Në del hia jote. Po normal se hia jam e do t'i dalën ti se unë pra ne jam. Brisha ka, i ka humë gjithë, humë i Tropojën, humë i Shkodrën, humë i Vatdesi. Ato i ka pasi bastionet e veta. Pra Berisha s'ka një perspektiv, as partia, as ko është Berisha, as ko janë pjesa tjetër. Pra këta kanë tradhtime në llojt. Thanë, gazi shkon dhe Berisha, Luli njës gazin, Luli shkon të Taulanti, është ba një hanrak aty, një lumë, që është gjyna për këtë popullë, që e trajtojnë kështu. Dhe për këtë, njerëzit me votojnë dhe mbesojnë mu. Unë nuk bëj pazare në emën popullit, në emën votuzve, sa është atë turpë. Unë e kam e lidhe politikën, e lidhe me karakterin. Sali Berisha ka 18 vjetë që thotë njëjtë në gjahë për mu. Ka ble vota, ka bakshu, ka bashkë. Pare i vitit, unë isha lule, që nuk luftova, që ashtë shumë Shkodrë, se nësë kishim asë komisionerë, se ishtin zjedhet e 2019, të shumë në banë aferë, se humi i bardhi. Për Berisha në moment që ti i prekin interesat e ti, ai vetëm shpif, hedhë baltë, hedhë vnerë, hedhë Lul Brava është prumi ati. Sa ishte në pushtet, nuk la ministri pa ndru. E qojnë gjitha ministrit. E kishte njërin matë besushëm. Tështi, në ka dalë të rantarë. Se të njëjtën gjanë ka pa Berisha dhe me Ramizalin. Dhe Ramiz e qojnë si të besumë Berishën të studentët. E futin burkë. Nuk kam pas rastin me taku Ramizalin dhe i thash, po si ka mundësi që Berisha u sol me ty këshu. Unë tha nuk e njifësha Berisha, ma pruni Gjelil Gjoni. Dhe unë menohë e zjolla si malëtsor, edhe menohë si fund-funit si thonë do të marru të kockën. Po dhe lullit njëjtë në gjaj bani Berisht. Pra këto në lidhe dhe më mu që unë se jam personel grada, këto punë e kanë ba lulli me shokë. Edhe mua dhe ati. Por nuk kam dashë më arme për ishën faktikisht. Po së pëmle rahatë. Du të me këtu i përgjigje se zbanë. Edhe unë i bajtiri Berisht, në gjaja parë, në bajnë një partije, ta regjistrojnë gjukatë, që të ketë në legjitime tjetë kryetar partijet. Ose të bashkojnë
partinë që s'ka gjanë të rezi, me u bashku me Lulin me atë pjesën tjetër, por në këto kushte që është sot, është thjesht akthyr në izolancë të një grupimit politik, s'ka si tagër. Zë doshim me këtë rezultat që kemi marrë në këto zgjedhje, keni ju një projekcion të forcës që drejtonin vitin 2025, sepse nisu nga këto rezultate, në rast se opozita do të bashkohet dhe do të le themi ketë një alternativë përballë qeverisë, mund të ndodhë që forca e drejtuar për jush mund të jetë përcaktuese e mazhorancës ardhshme vitin 2025. Ne faktikisht edhe në 2021-in paka shumë ishim përcaktues në këto zgjedhje mas 2 vjetëve. Unë do marrë 3 mandate në Shkodër, 2 në Tiranë. Dhe në qarqë të tjene, do shtë nga gjithë Shqipëri, do të kandidojmë në gjitha zonët. Do zbatë fjallë që do të kena rritje. Se dhe këto këshida bashkjak, në këta antarë këshida që kanë dalë, do të punojnë me bazën, do të shërbej njerëzve, nuk janë pak. Qakun e Shkodrës janë 37, për shumë. Pra do të punojnë me bazën, janë 37 vetë që janë më afër si një deputet. Në për çdo lagje, në për çdo fshat, në për... Që do të qojnë zanin votuesve të kryetari bashkisë për halët probleme që kanë. Njajtë në gjandë të bajmë në çdo qarkë, ku jena prezentë. Ju e cekët pak momentën parë dhe thatë që kemi dalë të marrim këtë rezultat, edhe pse jo gjithmonë në çdo vend na kanë lejuar. Le themi, ka pasur Partia Socialdemokrate pengesa për të marrë mandatet e saj në zonat caktuara? Po, çdo parti lufton me marrë vota sa më shumë. Edhe faktikisht për këshillë nuk është e lehtë. Për këshillë bëhet një luftë shumë e madhe se nuk është si për deputet që janë 140 vene, kurse për këshillë 61 këshilltar ka vetëm Tirana, 51 ka Shkodër. Donë mund shkojnë rreth 2000 në gjithë Shqipërinë. Dhe kjo është që ne na bën optimist që kena marrë kaq vota. Pra njerëzit kanë kanë binon që me në dhanë votat. Kryesisht, të paktën edhe nga mosha e këshilltarëve, po edhe në tërësi të përbërjes forcës aktuale të Partisë Socialdemokrate, janë të rinj përfaqësuesit e zgjedhur. Në gjykimin tuaj, çfarë i afron këta të rinj drejt Partisë Socialdemokrate në një kohë që një pjesë e madhe e të rinjve po zgjedhin që të largohen nga Shqipëria? Unë jam mënu me i bin të rinjt që mos më ikë jashtë, i kam përkra, me le djek isha një dy student këtu që jam në studime në Angli, dhe ju thash, pse menoni me ikë me jetu në Angli? Mrau një shkollën e hajde punoni këtu. Pakten, shpinë e keni tuj, nuk punoni për qëra në shpiz në Angli, apo në Gjermani që shkojnë. Në fund, për ekonomin i këtë jashtë. Dhe gjithë këto tri që shkojnë jashtë, ma te për që gjyse në rogë se lanë për qëra shpijet. Dhe unë jam mënu me i binë të rritë, po jenë është gënjën për i politikës. Të që edhe politika atas edhe fajskan, me thënë drejtët, se kur i shef se që bëhet këtu, të opozita, që opozita e kënë për smarit, është në parlament, lufton për demokraci, po e bajnë të kundër, në da bajnë luft me njënjë tjetër. Zojdoshi, cilë është mardënja juaj me mazhorancën? Keni ju, le themi, një dakordësit plot me mënyrën se si qeveriset vëndi, pushteti vendor, apo keni dhe ju rezervat tuaja për çështjet caktuara? Nuk kam ne mardënja të mirë me mazhorancën. Faktikisht,
Unë s'kam as po ta marrim si që kanë bërë koalicionet për para që jo kanë marrë drejtori, jo kanë marrë ministri. Në s'kena si gja, më thonë. Janë njërë që janë punësum nivele jo drejtusish. Por, prapë një henë mirë, që janë bashku forës tonë politike. E një pyetjet fundit, me vëlletin tuaj, ditën që fituat mandatin, ju vendosët të dorëzoni atë, ju mungon parlamenti, e shini një betej e cila është mbyllur, apo në të ardhmen e shikoni rikthimin tuaj në parlament? Ligjërisht nuk më pengon që unë të kandidoj prapë. Por gjatë saj kohë, nuk më ngonë parlamenti se jam shumë i ngarku me partinë. Edhe ma mirë bële që e kam lanë mandatin, se një e ma mirë se gjithë ditën prit e përsidhë njërës, prit tanë Shqipnisë. Po ti isha në parlament, nuk e kisha këtë kohë për mjë përgjith njërësve. Unë kam 18 vjetë në politikë, dhe unë për çdo ditë shtune, nuk bëj si shkojnë tjertë, me pushime apo në weekend, unë për çdo ditë shtune shkoj në Shkodër, takoj njerëzit, plus që edhe komunikimin, nështë edhe si zgjidhi kujnej halë, po kur vjen, thot du me taku, nuk i thëmë se s'kam kohë. Unë t'i la afati ditë, apo nuk mund t'a takoj me në orët, për të smurë, për çdo halë, për i lache, jam përgjithë, qitë njerëzve dhe ju përgjigjëm. Se nuk e imaginoj, për shumë të vdesi një njëri për 5.000 euro. Për thot, jam njës për i shkodet në ambulancë, thot, po vdes babë. Edhe mund marrë të spitalin, edhe i marrin masa që sa vjen, i smurë i futët direkt në salë. Kur mas 3-4 orëve, a i pështonë, e dje që nuk e bëj për votën. E bëj si është ka në humane. Sa rast janë që unë nuk kam natyres me i... si ti thëmë. Dhe do që falim dirit për këte intervjist për Top Story. Falim dirit se dhe ju.